Horoskopi ditor e martë, 31 mars 2026. Dashi. Hëna kalon pjesën më të madhe të ditës së sotme në sektorin tuaj të punës dhe rutinës, i dashur dash, duke theksuar punët tuaja të përditshme dhe dëshirën për të qenë i dobishëm. Mund ta rregulloni jetën tuaj në mënyra të vogla tani, megjithse mund të ketë një farë presioni në pjesën e parë të ditës. Nuk keni pse ta injoroni motivimin tuaj për të rregulluar gjërat, por është një ide e mirë të vendosni ritmin tuaj. Gjërat që nuk i keni bërë ose çështjet e pasgjidhura mund të ndërhyjnë në produktivitet, por ndjenja e mbingarkesës tenton t'ju mbajë në harres, prandaj synoni të përqendroheni në një gjë në të njëjtën kohë. Ndërsa dita përparon, mund ta gjeni më të lehtë të shkputeni dhe mund të jeni veçanërisht praktik, por edhe progresiv në qasjen tuaj, një kombinim i shkëlqyer. Mund të ndiheni më të lehtë, më të lumtur dhe më të lirë për të bërë zgjedhje të mira për veten tuaj. Demi. Të shprehësh veten dhe të ndash mendimet e tua mund të jetë një tërheqje e fortë sot, i dashur Dem. Megjithatë, ndjeshmëria në një nivel shoqëror mund të çojë në reagime të shpejta herët sot, të cilat mund t'i nxejnë gjërat. Të nxjerrësh gjërat në shesh mund të jetë pastruese, por padurimi mund të jetë problem kur pritja për të adresuar problemet mund të jetë më mirë. Mund të duhet të mbështeteni të tjerët që nuk janë domosdoshmërisht dakord me ju. Megjithatë, ndërveprimet mund të përfundojnë duke zbuluar dëshira të fshehura. Dhe, ndërsa dita përparon, është më e lehtë të shprehesh më lirshëm dhe të shkputesh nga tensioni. Aktivitetet që ushqejnë mendjen dhe shpirtin tënd janë më të dobishme. Binjakët. Mund të ndiheni mjaft të motivuar për të sjellë rregull ose harmoni në shtëpinë ose jetën tuaj personale sot, të dashur binjak. Në fillim të sotëm, mund të mos jetë e lehtë të kapërceni frustrimet. Megjithatë, t'i lejoni ato t'ju motivojnë të bëni ndryshime ose të lini pas një situatë irrituese mund të jetë produktive. Ndërsa pastrimi i ajrit mund të duket se është ajo që ju nevojitet, ekziston një tendencë për të qenë shumë mbrojtës për të bërë shumë përparim, kështu që pritja mund të jetë më e mira. Ndërsa dita përparon, është më e lehtë të akordoheni me punën e hënës në shtëpinë tuaj të 4 diellore, ndërtimin e vetbesimit tuaj. Mund ta kanalizoni energjinë tuaj në mënyra të kënaqshme, ndërsa synoni gjithashtu të përqendroheni dhe ta ruani atë për ditët më të ngarkuara që vijnë. Gaforja. Je kurioz dhe i tërhequr përsëri nga aktivitete mendërisht tërheqëse sot, i dashur gafore, por në fillim të ditës mund të jetë e vështirë të përqendrohesh. Mbaj mend se nxitimi për të kryer detyrat ka shumë të ngjarë të çojë në gabime dhe mosmarrëveshje në këtë kohë. Synohu të lidhesh më mirë me dëshirat e tua të vërteta përpara se të ndërmerr veprime. Mund të jetë mjaft e lehtë të shkputesh me kalimin e ditës dhe mund të fitosh një perspektivë të këndshme dhe të dobishme përmes një miku ose informacioni të ri që të vjen në rrugën tënde. Ndërsa dëshiron të dëgjohesh, je gjithashtu shumë i gatshëm të dëgjosh. Mund të ketë një fokus të mirë në lidhje, komunikim dhe të mësuar. Luani. Nevojat tuaja për rehati marrin një rëndësi të veçantë sot, i dashur Luan. Në fillim të sotëm, tensionet rreth kufive, parave, dinamikës së pushtetit ose respektit mund të shfaqen, ndërsa hëna kundërshton Marsin. Tekatat janë bindëse, por gjithashtu mund të ndiheni të pakënaqur nëse ndjeni se jeni jashtë ekuilibrit. Është më mirë të shmangni lëvizjet impulsive derisa të keni një kuptim më të mirë të nevojave tuaja. Megjithatë, ndërsa dita përparon, jeni më të interesuar për atë që mund të përmirësoni. Mund të jeni duke menduar për rrugë të reja biznesi ose mënyra për të rritur atë që keni tashmë në vend. Ekziston potenciali për një lloj çlirimi emocional. Virgjëresha. Hëna kalon pjesën më të madhe të ditës në shenjën tuaj, virgjëresh e dashur, dhe ju jeni në qendër të vëmendjes. Megjithatë, në gjysmën e parë të ditës, dallimet dhe fushat problematike janë në fokus të fortë dhe mund të mos jetë e lehtë të shihni përreth tyre. Mund t'ju duhet të shprehni diçka. Jeni të prirur të ndiqni rrugën tuaj, por gjithashtu kërkoni njohje nga të tjerët, gjë që është e komplikuar. Për fat të mirë, pasi të keni kapërcyer këtë vështirësi, është një kohë e mirë për të mësuar diçka të rëndësishme përmes vëzhgimit. Jeni të shpejt për të kuptuar atë që pritet prej jush, megjithatë ju marshoni drejt bateristit tuaj të brendshëm, duke marrë disi drejtimin dhe duke e zotëruar atë gjithashtu. Më vonë sot, hëna zhvendoset në shtëpinë tuaj të 2 diellore dhe ju po ambientoheni. Peshorja. Hëna kalon pjesën më të madhe të ditës në sektorin tuaj të privatësisë, peshore e dashur, dhe ju po bëni një hap prapa nga aktiviteti i zakonshëm.
Është më mirë të synoni ekuilibrin sa më shumë që të jetë e mundur. Në pjesën e parë të ditës mund të ndjeni të ndarë ndërsa hëna kundërshton Marsin, por të lidheni me nevojat dhe dëshirat e vërteta duhet të jetë një përparësi. Kujtojini vetes se keni nevojë për pak hapësirë për të marrë frym. Ndërsa dita përparon, synoni të pastroni mendjen nga shpërqendrimet dhe të përqendroheni në atë që ka vërtet rëndësi për ju. Po merrni energji nga ëndrat dhe reflektimet tuaja dhe mund të arrini shumë në një mënyrë të qetë. Hëna hyn në shenjën tuaj vonë sot, duke i nxjerrë emocionet tuaja në sipërfaqe. Akrepi. Në gjysmën e parë të ditës mund të ketë disa ndjenja bllokimi, i dashur akrep. Ndërsa mund të dëshironi të ecni përpara me planet personale, mund të hasni rezistencë. Mund të ketë ndjenja trazirash dhe do të ishte e mençur të adresonit frustrimet. Mund të luhateni midis dëshirës për të bërë diçka vetë dhe dëshirës për përfshirjen e të tjerëve. Nuk ka kuptim të ushtroheni presion të tepruar mbi veten. Ndërsa dita përparon, jeni më të vetëdijshëm për ndikimin tuaj në botë, si kontribuoni dhe si të tjerët ju shohin si kontribues. Në aspektin shoqëror mund të ketë liri më të madhe, shprehje më të lehtë dhe një ndjenjë se mund të bëni pothuajse çdo gjë. Miqt janë mbështetës dhe të dobishëm. Shigjetari. Shigjetari i dashur, je në një gjendje shpirtërore produktive dhe të orientuar drejt qëllimeve pjesën më të madhe të ditës. Këtë mëngjes, një aspekt hën Mars mund të shkaktoj frustrime që kanë qenë duke u zirë nën sipërfaqe. Idealisht, ky ndikim të ndihmon të adresosh një fushë problematike, por ki kujdes ta bësh këtë me padurim. Ndërsa dita përparon, ka energji të lehtë për lidhje me njerëz që të bëjnë të ndihesh rehat ose që kanë një efekt qetësues tek ty. Marrëdhëniet me miqt ose të njohurit aktual mund të përmirësohen. Si rregull, nuk ke frikë nga polemikat, por sot me mençuri punon rreth tyre, ashtu siç bën me të gjitha shpërqendrimet e tjera. Pse të shqetësohesh me gjëra jo thelbësore tani? Je duke u marrë me gjëra më të mëdha dhe më të mira. Bricjapi. Hëna inkurajon anën tuaj më të lehtë dhe më spontane, pjesën më të madhe të ditës, i dashur bricjap. Ky tranzit nuk ka të bëjë vetëm me arratisjen nga e zakonshmja, por ka të bëjë me zgjerimin e përvojave ose mendjes suaj. Një kundërshtim hën Mars këtë mëngjes mund të krijojë një mjedis të tensionuar, kryesisht për shkak të shpërqendrimeve, mungesës së fokusit ose shumë informacionit. Është më e lehtë të përqendroheni teksa dita përparon. Mund të hapen rrugë të reja ose të përmirësuara për kreativitet. Gjithashtu mund të tërhiqeni nga teknikat shëruese dhe vetë përmirësimi. Hëna lëviz në krye të tabelës suaj diellore vonë sot dhe qëllimet tuaja gjithëpërfshirëse janë të forta në mendjen tuaj. Ujori. Hëna kalon një pjesë të mirë të ditës në sektorin tuaj të burimeve të përbashkëta, i dashur ujor, dhe ju jeni më vëzhgues se zakonisht, duke parë shtresa situatash që ju kanë shpëtuar në të kaluarën. Ju dëshironi një qasje më të thellë ose një ndjenjë lidhjeje. Me një kundërshtim hën Mars këtë mëngjes, një teka kalimtare mund të jetë joshse, ose mund të gjeni veten duke u rrotulluar. Idealisht, tensioni i krijuar tani mund t'ju nxjisë dhe motivojë. Sidoqoftë, ky tranzit mund të ndezë gjithashtu çështjet e parave, biznesit ose pronësisë dhe përqendrimi në emocionet e ndërlikuara mund të ndërhyjë në produktivitetin tuaj. Ndërsa dita përparon, është më e lehtë të dilni nga kjo dhe madje mund të ketë një çlirim emocional ose përparim. Po i bëni gjërat ndryshe dhe po funksionon. Hëna hyn në sektorin tuaj shpirtëror vonë sot dhe ju po i vendosni synimet tuaja lart. Peshqit. Je i prirur të kërkosh ekuilibrin në jetën tënde sot, i dashur peshq, por këtë mëngjes mund ta gjesh veten në vështirësi para se të arrish atje. Gjithashtu, dikush mund të ngjall tek ty mbrojtje. Megjithatë, merr në konsiderat se ata mund të tregojnë një anë të vetes ose nevojat e tua të paplotësuara përmes ndërveprimeve tuaja. Me një qasje të duruar do të mësosh më shumë rreth dëshirave dhe lidhjeve të tua, dhe ndërsa dita përparon, ka energji të fortë për të mësuar dhe për të punuar për të përmirësuar një sistem ose projekt në jetën tënde. Çelësi tani është të shijosh nxitjen që të tjerët të japin pa ndjerë se po ja heq dorë fuqisë tënde personale. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.